Gjenca këtua e shumë i smur dhe nuk s'ma mundja që ai të jetoj gjatë, sepse janë vite kalvarësh, gjygjesh, gjërash që nuk po gjenë qetësi shpirtërore ai i matë. Banorët janë duke u bindur urdhrit apo do bëjnë rezistencë? Banorët nuk u bindën sepse s'kan ku shkojnë. Janë të tërë, të kputur, njëri është me kancer, jepe merë nga dhimbjet, familja tjetër po ashtu, ky plaku po ashtu, do më thënë janë të kputur. Ata që kanë ikur kanë pranuar sepse i ka tërhequr pronari në Sojza, ju ka dhënë nga një ofertë për të marrë shtëpi këtu, dhe këta që janë të kputur të dalin për jashtë. Keni qenë fillimisht 15 familje dhe tani keni mbetur 7. Ndërkohë keni zhvilluar bisedime, pjesa tjetër tha që ka pranuar marrëveshjen. Çfarë përmban kjo marrëveshje? Keni informacion? Jo, asnjë gjë. Nuk i kanë pranuar të tjerët, janë vetëm dy familje që kanë pranuar që e hëngrën me pabes banorët e tjera duke dhënë dokumenta, gjëra, domethënë për të bërë pronari në Sojza për t'i shkuar deri në fund kësaj prone për ta bërë të tijen. Me dokumenta falso. Marrëveshja në fillim është ofruar për gjithë banorët? Jo, për asnjë nuk është ofruar. Ai ka hartë para shumë kohësh, dilni për jashtë, tu japim nga 5.000 lion lek këtyre familjeve lartë, por pastaj në përmjet gjyqeve, gjërave që jemi futur, fituam gjyqin në bastë të vendimit dhe ndodhemi këtu po prapë në brënda në shpi. Dërsa të ashti, vinë me një vendim që është jashtëligjshme për të ekzekutuar këtë vendim. Nuk e di. Nuk e di. Dua kërkoj që këto gjëra të zgjidhen deri në fund, të shprehet gjykata, të shprehet prokuroria dhe pastaj të bëhet ekzekutimi i daljes së banorëve nga shtëpitë. Dhe ku do shkojmë këta banorë? Është pyetja. Çfarë jeni në proces gjyqësor? Për këtë vendimin. Po, që për të pushuar këtë vendim që është e jashtëligjshme. Sepse është një... është pushuar vendimi, është pezulluar që nuk mund të ekzekutohet. Ta shti, ky vendim është bërë prapë duke futur një nen që u përshtatet atyre për të ekzekutuar. Një vendim që është ekzekutuar tërsisht nuk mund të ekzekutohet prapë. Dhe po të ishte një vendim pjesërisht, prapë kishte të drejta ekzekutonte ai i përmbarusje i nxori në 2012-ën. Dhe jo ky që e ka marrë për sipër. Ndërkohë ju shteti ju një si pronar, apo? Shteti s'na një si pronar, se e komës kemi marrë certifikat pronësie, sepse kanë që në 2012, që në 2009-ën, kër u bënë pronat e këto, që ai u një si pronar, do me thënë që banorët nuk mund t'a bënin dot shtëpinë e tyre, sepse që i ka filan pronari. Dhe kemi kaq kohë, gati 20 e sa vite, që bredhim dyerve, dhe më thënë, poshtë e përpjet, për të fituar pronën tonë. Por... Ndërkohë, keni informacion se çfarë do të bëhet, çfarë ndërtimi do të kryhet pikërisht në këtë zonë? Zonjë falë, mësa po shohim, a i zotëria aty po refuzon të dalin nga banesa, mësa po shohim që e këtë mërë? Refuzon sepse a i është burë plak, s'ka ku shkon. Nuk kanë ku shkon. Nuk ka ku shkon. Është buroni si përnarë, si me ndonë se do të zhjipet? Nuk e di, atë e di shteti, si si do të azidhi. Do të azidh shteti. Ku mund të dalë a i burë plak? A i është i vetëm. Ska njeri në shpi. Vetëm unë jam që përgjigjem për atë. Se ne nuk mundim të komunikojmë atë, ai është duke refuzuar ndërkohë? Ai është... Se po komunikime me policinë? Po, ai refuzon dhe nuk është, është i smur. Nuk ka ai tashti mendje që të vi dhe të japi intervistë të. Ai ka kaluar gjithë të kalvar vuajtjesh. Djali që i iku në moshë të ri, gruaja, ai ka ngelur i vetën. Nuk e di. Faleminderit. Zonë, kemi edhe disa banorë të tjerë. Nuk e di ku do shkoj. Mirë që dola nga shtëpia, po ku do shkoj? Zonë, lutem pak para kamerave. Nuk e di domethënë sepse nuk është dhënë. Yes, po. Kur e keni marrë ju zonjë aty? 3 javë. Kemi 3 javë që kemi marrë një hutim që do dilni nga shtëpia. Ndërkohë që neve kemi qenë në gjyq, me laprake ku është ai gjyqi që bëhet. Dhe atje fituam.
që nuk ishte DS4 ai tërmetit. Që ta shpjegojmë pak edhe për publikun se janë shumë të paqartë. Ju gjyq shkuat për për ekspertizën e këtij pallati apo jo? Kjo nuk është për shembje për nga tërmeti. Ky është i vjetër, pallati i vjetër i amortizuar, po shembje nuk ka. Ky mban edhe një kat tjetër sipër. Edhe një kat tjetër e mban sipër. Këta që duan të nxjerrin nga shtëpia, ju keni letra, jeni pronari i shtëpisë? Un kam 180-ën që jetoj këtu. Që në 80-ën kam hyrë me një autorizim shteti, kam hyrë, atë kam unë, vetëm kemi vazhduar gjyqjet her pas here. Gjyqjet janë shmangur gjithmonë sot, nesër, sot siç janë gjyqjet në Shqipëri. Siç vazhdojnë gjyqjet në Shqipëri. Ne do të lajmërojmë ditën e sotme që do të nxjerrin të gjitha orientit nga banesa juaj. Ju ka thënë se kjo banesë do shëmbet apo pretendojnë që është rikthyer? Do shëmbet e do ta marri pronari thon, do ta marri pronari. Se kush është pronari neve nuk e dim. Se na del një milla, një dardha, një salepi, një kshu e një 100 pronar. Pronarët asnjëherë nuk kanë ardhur të bashkëpizetojnë me neve. Asnjëherë. Pallati jonë është jetërsuar. Ne kemi qënë pallati 7, Ymer Kurti, jemi bërë Margarita Tutulani, pallati 15. Ashtuja ku është? Ku i ku adresa? Ku shkuan banorët? Asnjë zgjidhje. Asnjë zgjidhje nuk kemi. Ju lutem shtetit, ju lutem shtetit, të vërdorë në zemër, gjithë banorët, gjithë populli shqiptar, gjithë bota feston fest, neve festojmë këtë festën këtu. Me polici. Ja e bërë shpirti zerë. Po ka zdo të lakë, vetëm duhet din që ka zdo. Ato prona i marshin këshu i shalak e vorri, si që ja prishin gjakun prindërve, që janë në moshë që duhet të rinë të qetë, duhet ulin kokën edhe të qetësojnë pak shpirtin, se ka një jetë të tërë të lodhur, e kanë shqit gjakun e trupit që na kanë rritur, e mi rritë ke kjo shpi, e vjen tjetër e të ditë për jashke rruga. Kjo është, kjo është shteti jonë. Na mbroj shteti, pra ku është shteti? Si çje shteti me polici këtu? Në 80-të banorët, që në 80-të jam këtu, që në 80-të. Mbrojtja, ku është mbrojtja e shtetit këtu? Ku është mbrojtja? Do thosh ti ç'a mbrojtje? O, pa siç e nxori ligjin për pronar. Të vi moj ta marri, është pronar, le ta marri moj, le ta marri moj të më fusin, të më throj mua. Më jep po një gazonjere të shkoj të fus kokën. Ku do futem sot te un, ku do shkoj? Ku do të çoj rrobat un, kë kam këtu un kë? Kush të fal shtëpi sot? E blej dot shtëpinë me 200 mijë lek pension që marr. Ku të shkoj? Ku të shkojmë na bën për turp, duke na parë njerëzit bëjnë fërkojnë barkun njerëzit. Fërkojnë barkun njerëzit gjithë këto plerat që janë rreth e qark, gjithë. Ndërkohë kemi kërkuar marrëveshje, jemi ulur gjithë të dimë. Asnjëri nuk ka ardhur, ka ardhur një këtu që pretendonte që ishte pronar, më tha mua na 5 milion tha dhe dil jashtë. Për çfarë arsye të më dha 5 milion muaj? Blihet shtëpia me 5 milion. Blihet shtëpia me 5 milion. Sot dalin jashtë. Sot dalin. Sot është dhënë urdhër i prerë të dalin jashtë. Ku shkojnë? Është shteti këtu prezant më. Ku? Ku të shkojnë këto? Është banesa e tij. Po, kështu pretendohet. Jam pronar. Ka një certifikat, kam një certifikat pronësie, thotë. Ne ndërkohë që ne jemi në gjyq, ne po vazhdojmë gjyqjet. Ishim në gjyq për bukuri, ishim në gjyq. Njëri këtej, tjetri këtej, tjetri këtej, ne vengelëm. Tjetri mori shtëpia ndaj, tjetri largohan ndaj tjetrit, ne vengelim. Hajde se këtu dy jevgj janë, e tre budallaçka janë këtu, edhe hajde të ti nxjerrim. Po. Bëjnë edhe dalime raciale, se si jemi të aftë, ne jemi aq të aftë, sa të punoj me gjak trupit tjetra, edhe të mbaj shpinë e vetë, pa vjedhje, pa ajdu të liqe. Kurse tjerët japin dhe ligjet me lek, edhe marin gjyqet, i fitojnë gjyqet.